Falenderojmë për rendin shumë për ditën e sotshme dhe për mundësit që na jep që të mblidhemi qoftë edhe me anë të teknologjisë, të transmetohet fjala Perëndisë. Edhe me anë të teknologjisë, me anë të telefonit, me anë të kompjuterit, kodin se si, mund të ushqejmë shpirtin tonë me fjalën e Perëndisë. Falenderojmë Zotin për këtë, Zotin të na japë mundësinë, jo vetëm nëpërmjet internetit, por edhe të na hapë rrugët që të mundemi dhe të shihemi dhe nga afër dhe të lavdërojmë Zotin të gjithë së bashku. Dua sot me hirin e Perëndisë të hapim fjalën e Zotit tek dhjata e vjetër do hapim sot. Është tek Zanafila, në faqen 31 sipas Biblës që kam unë. Dua të lexojmë nga kapitulli 28, paragrafi 10 deri tek 22, 12 paragrafe pra. Është kapitulli 28 tek Zanafila nga paragrafi 10. Dhe Jakobi u nis në Beersheba dhe shkojnë në drejtim të Haranit. Arritin në një farë vendi dhe aty kaloi natën, sepse dielli kishte përënduar. Atëherë mori një nga gurët e atij vendi, e vuri në kryet e tij dhe aty ra në gjumë. Dhe pa në ëndër një shkallë të mbështetur mbi tokë, maja të cilës prekte qiellin dhe ja engjëjt e Perëndisë hipnin e zbrisnin në të. Dhe ja Zoti ndodhi në majë të saj dhe i tha: Un jam Zoti, Perëndia i Abrahamit, babait tënd dhe Perëndia i Isakut. Tokën mbi të cilën një shtirë do të ta jap ty dhe pasardhësve të tu. Dhe pasardhësit e tu do të jenë si pluhur i tokës dhe ti do të shtrihesh në perëndim dhe në lindje, në veri dhe në jug. Dhe tërë familjet e tokës do të bekohen nëpërmjet teje dhe pasardhësve të tu. Dhe ja, un jam me ty dhe do të të mbroj kudo që të vesh. Dhe do të të sjell përsëri në këtë vend, sepse nuk do të braktis para se të bëj atë që të kam thënë. Atëherë Jakobi i doli gjumi dhe tha: Me siguri Zoti është në këtë vend dhe unë nuk e dija. Dhe pati frikë e tha: Sa i tmerrshëm është ky vend, që nuk është tjetër vetëse shtëpia e Perëndisë, dhe kjo është porta e qiellit. Kështu Jakobi u ngrit herët në mëngjes, mori gurin që kishte vënë në kryet e vet, e ngriti si një përmendore dhe derdhi vaj mbi majën e saj. Dhe quajti këtë vend Bethel, kurse më parë emri i qytetit ishte Luz. Pastaj Jakobi lidhi një kusht duke thënë: Në qoftë se Perëndia do të jetë me mua dhe do të më mbrojë gjatë këtij udhëtimi që jam duke bërë, në qoftë se do të më jap bukë për të ngrënë dhe rroba për të mbuluar, dhe do të kthehem në shtëpinë e babait tim në paqe, atëherë Zoti do të jetë Perëndia im. Dhe ky gur që kam ngritur si përmendore do të jetë shtëpia e Perëndisë. Dhe nga të gjithë ata që do të më japësh, unë do të jap të dhjetën. Lavdi emrit të Zotit për fjalën e tij. Është fjala e dhjatës të vjetër, na flet Perëndia. Është libri i parë i Biblës dhe na flet se si Perëndia vepron me njerëzit të cilët i përkushtohen dhe e duan Zotin. Këtu sonde do të flasim për Jakobin me hirin e Perëndisë. Jakobi ishte një njeri i cili kishte lindur bashkë me Ezaun, vëllain e tij, pra ishin binjak. Rebeka, nëna e tyre, ishte një grua e cila u martua me Isakun. Isaku ishte i birri i Abrahamit. Isaku ishte ai të cilin Perëndia ja dha në moshën 100 vjeçare Abrahamit dhe 90 vjeçare ishte Sara, ishte shterp, dhe Zoti beri edhe në atë moshë që t'u jap Isakun. Isaku ishte njëri që u martua me Rebeken, vajti shërptori i Abrahamit dhe e gjeti Rebeken dhe ja solli për grua Isakut. Dhe kjo në moshën e saj, që ishte për të bërë fëmijë, nuk bëri fëmijë, kaluan nuk e di se sa vjet. Dhe një moment i foli Zoti dhe përfundimisht i dha që të mbetej 7 zën. Rebeka dhe në barkun e saj kishte 2 djem. Nuk kishte natyrën atë kohë sikur ka sot ato makineri që shohin fëmijën në bark, tani shohin edhe se ç'është djala apo vajza, ku diun se si masin edhe për masat e fëmijëve. Ka përparuar teknologjia e mirë është kjo. Por dhe nuk e dinte se çfarë ishin, domethënë e dinte se kishte fëmijë në bark,
nuk e dimte nëse do të ishin binjak, nuk e dimte nëse do të ishin djem. Dhe e shqetësuar, thotë se në barkun e nenes, që të dy këto Ezau dhe Jakobi shtynin njëri tjetrin, thotë fjala Perëndis. Dhe Rebeka e shqetësuar nga kjo, nga që vetë Perëndia i foli se do të t'jap fëmijë, me do të thonim nga ana njerëzore me një farankesë e shkoi tek Perëndia dhe tha derisa ti o Zot, po më jep fëmijët, pse kam këto dhimbje? Sepse në trupin e njeriu e ka bërë Perëndia kaq të përkryer, saqë gjithçka që çdo gjë që mund të ketë një problem ose një defekt sa më të vogël, sjell shqetësim në të gjithë trupin. Sikur një çerpik i syrit të shtrembërohet, do ta heqësh se s'ben, sepse të pengon dhe nuk shikon dot. Dhe që shtërëmbrojt një qime të tuk e syri, logaritet kesh edhe probleme të tjera si që kishtë ajo në barkën e saj. Pra që kishtë dy foshnje në barkën e saj dhe shtyesh njeri me tjetër. Dhe si ku se shkoj Rebeka të Zoti, ishte një grua e bekuar, një grua shembul për ta marrë dhe Rebeken, një grua e cila donë të Zotin dhe Perëndin shumë. Shkon të Zotit dhe i thot Zotit, si bëhet kjo, ti më jep fëmijë dhe unë kam këto shqetësime që kam. Dhe Perëndia i foli vëllezërve të motra. Dhe të dashur dëgjues që dëgjoni. Kushdo që të jeni, fjalën e Perëndis themi dhe duam që ta qëndrojmë në të dhe ta vëmë në jetë. Jo ta flasim për të mësuar thjesht të tjerët, por së pari duam që vetë ta praktikojmë në jetën tonë. Dhe nëse diçka nuk e bëjmë vetë në jetën tonë, nuk na jep fryma e shenjtë edhe pushtet që ta themi tek të tjerët. Mos të zgjatem në këtë. I thot Zoti se në barkun tënd janë dy kombe. Djali më i vogël do t'i shërbej, djali i madh, më i palindrit domethënë, do t'i shërbej të voglit. Dhe i vogli do të jetë më i fuqishëm se sa i madhi. I madhi tani ato në një mosh binjak ishin, por i madh ose i vogël mund të ndajnë nga mënyra se secili lind të përpara. Fëmija që linte, dilte i pari nga barku i nenës, quhet i parlinduri. Dhe ai merrte parbirnin. Në atë kohë parbirnia ishte një diçka shumë themelore për jetën e të parlindurit. Parbirnia ishte ku i parlinduri merrte bekimet nga ati i tij dhe i kishte pjesën më të mirë të bekimeve që mund të kishte çdo fëmijë tjetër pastaj. I parlindri kishte diçka më tepër. Dhe Rebeka i mbajti në zemrën e saj këto fjalë që Perëndia i tha, se i madhi do t'i shërbejë të voglit, domethënë i parlindri do t'i shërbejë të dytit, dhe se janë brenda në barkun tënd dy kombe. I mbajti këto në zemrën e vet, sikurse shumë persona në fjalën e Perëndis i mbajtën fjalët e Perëndis në jetën e tyre. Dhe i pa në gjatë jetës së tyre që përmbusheshin dhe zënin në vend nga dita në ditë dhe nga momentin në moment fjalët e Perëndis. Për shembull mund të flasim për Marinë e cila lindi Jezu Krishtin. Maria e cila lindi Jezu Krishtin, Perëndia i tha, po të lexojmë tek Ungjilli sipas Lukës, ta hapi që të flasim më mirë sikurse e thot fjala e Zotit. I thot, tek kapitulli i parë i Ungjillit sipas Lukës, në muajin e 6, thot paragrafi 26, kapitulli i parë. Engjëlli Gabriel u dërgua nga Perëndia në një qytet të Galilesë që të quhej Nazaret, te një e virgjër që ishte fejuar me një njeri që quhej Jozef nga shtëpia Davidit dhe emri i virgjëreshës ishte Maria. Çfarë i tha engjëlli? Çfarë i tha Perëndia Marijës? Engjëlli hiri tek ajo dhe i tha: "Të ngjatjetë o hir plote. Zoti është me ty, ti je bekuar ndër gratë." Por kur e pa atë, ajo mbeti e shqetësuar nga fjalet e tij dhe pyeste vetë vetën çfarë kuptimi mund të kishte një përshëndetje e tillë. Dhe engjëlli tha: "Mos ki frikë Maria, sepse ke gjetur hir para Perëndis. Dhe ja ti do të mbetesh shtatzën dhe do të lindesh një djalë dhe do t'ia vesh emrin Jezus. Ai do të jetë i madh dhe do të quhet biri shumë të lartit, sikurse e pa më vonë në momentin që Jezu Krishti vazhdoi me misionin e tij mbi faqen e dhëut." Si bir njeriu dhe si biri i Perëndis, ku nuk pushoj se qeni bir njeriu dhe biri i Perëndis, ashtu si kurse është edhe sot, në të djathtë të ati që ndërmjetëson në ne, ndërmjetëson për ne të ati Perëndi.
Zoti Perëndia do t'i jap frënin e Davidit atit të tij dhe do të mbretëroj mbi shtëpinë e Jakobit për jetë dhe mbretëria e tij nuk do të ketë kur të sosur. Fjalët që i tha Perëndia Marisë. Dhe Maria këtë fjalë i mbajti në zemrën e vet. Dhe kur erdhën dy dëshmitaret, kur erdhën baritë e Betlehemit, thot fjala e Perëndisë, baritë u kthyen e Maria, më falni. Shkuan me nxitim dhe gjetën Marinë, Jozefin dhe fëmijën që ndodhen në një grasht, pra pas lindjes së Jezu Krishtit. Mbasi e pan, përhapen ato që u ishte thënë për atë fëmijë. Dhe të gjithë ata që i dëgjuan u mrekulluan nga gjërat që u treguan Marinë. Maria i ruante, nëse doni ta lexoni kapitulli 2 tek Luka paragrafi 19. I ruante të gjitha këto fjalë duke i meditur në zemrën e saj. Pra, njerëzit e shenjtë të Perëndisë e mbajtën fjalën e Perëndisë dhe e pan që të përmbushin në jetën e tyre. Dhe ne Perëndia na ka dhënë një premtim. Na ka dhënë se një ditë do të vijë të rrëmbejë kishën e tij. Është e sigurt, sikur më shihni dhe ju shoh, po nuk shihemi këtu me kompjuter, por e disim. E shihemi. Është e sigurt dhe garantuar që një ditë Krishti do të vijë të rrëmbejë kishën e tij. Të dashur dëgjues, të dashur vëllezër, të dashura motra, do të vijë Krishti të rrëmbejë kishën e tij. Është një premtim i dhënë. Krishti nuk mund ta lejë nusën e tij këtu mbi tokë, sepse kisha e Krishtit është nusja e Krishtit. Dhe vetë Krishti është dhëndri. Një ditë do të bëhet dasma në qiell dhe do të na marrë pranë tij dhe do të jetojmë në përjetësi me të. Lavdi emrit të Zotit. I ruajti pra këto fjalë në zemrën e saj Rebeka. Dhe në momentin që lindën fëmijët, Isaku ishte një njeri në moshën 137 vjeqe, po të lexojmë dhe po të studiojmë pak, shohim që Isaku në moshën babai i Ezau, dhe më thënë, ishte një njeri të cilit i pëlqente mishi gjahot shumë. Dhe Ezau ishte një njeri shumë i fort, nga ana fizike, ishte njeri i fuqishëm, ishte njeri i cilit dilte dhe luftonte me bishat e fushës, me luftonte dhe i vriste. Kurse Jakobi ishte njeri i thjesht, njeri i dobët nga ana fizike mund të ishte, që ndrënte pranë shtëpis, me pranë nënës e ti, bënte ndihmonte në punët e shtëpis aty ku ndihmonte, dhe Isaku të paralindurin e kishte Ezaun, i silte ushqim për të ngrenë mish të kafshëve të egra që silte, besoj nga ana njerëzore flas tani, se nuk na thot fjala Perëndisë, mbase kishte pak më afër të paralindrin se sa Jakobin, të paralindrin e Ezaut. Dhe çfarë u bë me këta? Në moshën 137 vjeçë, sipas studimeve kaq ishte Isaku, babai i tij thot e kishte e la shikimin, nuk shikonte dot. Dhe më thënë u verbua nga sytë. Është të mërshme që të përdoret, që të përdoret Perëndia veprën e ti me njerëzit, ose me Isakun, duhe që të verbohej Isaku në mënyrë që të përmbushej vepra Perëndisë. Perëndia veprën e ti, në çfarë do lloj mënyre, si do që të bëhet, e ka bërë dhe do t'a bëje, do t'a qoje në fund. Rëndësi ka për ne, do t'a marrim bekimin e Perëndisë, me anë të krishtërimit të Perëndisë, me dashurinë e Perëndisë, apo me veshtërisit dhe me provat të ndryshme që të kalojnë. Zotit të nga denësoje, duam që t'i afrohemi Perëndisë, të jemi të pëlqyshëm për para ti në mënyrë që gjithmonë të veproj me anë të krishtërimit të ti, të nga bekoj dhe të nga mëshiroj, ju të nga stërviz dhe të nga fishkolloj. Sepse birin e vetë, thotë Zotit, që e don dhe e fishkollon, në mënyrë që ta bëjë përfundimisht vulletin e ti në te. Dhe të më thuash, nuk është Perëndia dashuri, Perëndia është dashuri, për nga që na e don që të jemi të tit dhe të bekuarit të tit, Perëndia bën disa gjera që të jemi aty ku duhet. Sikurse dhe ne në fëmijën tonë, mbase nuk na vjen mirë kur vazhdojë shkolla, për shembull, se tani është muaj korrikut 2020 që jemi, janë pushim fëmijët. Por kur fëmijët janë në shkollë, mbase nuk na pëlqen dhe nuk është e kollajt për fëmin që ta zgjojmë nga gjumi. Vazhdojmë që në klasën e parë apo që në kopësht akoma, të qohet në 7 mëngjesit fëmija,
është e vështirë për fëmijën. Edhe ne na dim se fëmia, por çfarë bëjmë? Shkojmë, e marrim fëmijën dhe e zgjojmë. Përse sepse kështu duhet bërë. Në një farë mënyrë ja imponojmë që të bëjë edhe mësimet e tij, mbas edhe nuk na pëlqen, por për të mirën e fëmijës e bëjmë këtë. Lavdi jemi të Zotit. Kështu vepron edhe Zoti me ne, vëllezër e motra. Për të mirën tonë, lejon disa gjëra në jetën tonë në mënyrë që të arrihet plani i Perëndisë dhe shpëtimi i shpirtit tonë. Dhe kështu, nuk do të harrojmë kurrë se Perëndia është dashuri sidoqë që të jetë. Sikur se ne prindrit i duam fëmijët tonë, kështu na don edhe Zoti ne, bile akoma më tepër. Jakobi, sikur se tham, njëri i dobë nga ana fizike, Ezau, njëri i fuqishëm. Në një farë moshë, pra kur arriti Isaku, babai i tyre, i thot, tani me kal, nuk e di, jam plakur dhe nuk e di ditën të cilën do të më marë Zoti nga kjo jetë. Prandaj thot, të lutem dil, e me sill mish nga kafshët e egra që ti gjuan, të ha, të më japësh të ha dhe të pi, të gatuash ushqimin që do sillesh, të ha dhe të pi, të kënaqet zemra ime dhe të jap bekimet e mia. Është diçka e rëndësishme që të kemi bekimin e prindrit ton, e prindit ton. Edhe sot e kësaj dite, mirë është të marrim bekimin e prindit ton. Dhe me thënë, kur për prindin na jep bekimin, do të thotë se atë që bëjmë, është dokort edhe prindi për atë që bëjmë. Të marrim bekimin dhe të jemi të kënaqur edhe në sytë e prindërve tonë. Të marrim bekimin e prindit, të marrim bekimin e vllajt, të marrim bekimin e motrës, të moshuar, apo të ri, apo po diem se si. Është e mirë për jetën tonë të marrim bekimin e njerëzve. Qofshi bekuar nga Zoti për shembull. Zoti të bekoft atje ku shkon. Zoti ta bëf rrugën e mbar atje ku shkon. Isaku e porositi pra të birin të shkoj të marrë të gjuaj një kafsh, t'ja sjellë mishin, ta gatuaj dhe ai t'i japë bekimet e tija. Në këtë moment, shiko tani se si vepron Zoti, sepse asgjë nuk është e rastësishme. Rebeka ja ema e dëgjoi kur i tha Isaku të birit, shko të vrasësh një kafsh dhe të më sjellësh mishin dhe të jap para birnin që të takon. Dhe çfarë bëri? U vu direkt në lëvizje. Duke qenë se i mendonte dhe i kujtonte mirë fjalët që Perëndia i kishte thënë, se i madhi do t'i shërbej të vogël, i paralindrit do t'i shërbej të dytit të lindurit. Pra Isaku Ezau do t'i shërbej të Jakobit. Dhe u vu në lëvizje direkt Rebeka. Çfarë bëri? Mori të birin Jakobin, i thot, vrapoj, thot, shko tek vatha, merr dy keca, theri dhe silli këto. Sepse kështu babait do të japë bekimin e tij Ezaut. E mori përfundimisht, të mos zgjatem me këtë, mirë është ta lexoni, është histori e bukur. Nuk është thjesht histori për të shtuar diturinë tonë, por është një histori, është frymërore. Të gjitha sa shkruan në fjalën e Perëndisë janë frymërore dhe janë për dobi të shpirtit tonë. Mos ta zgjas pra sikur se edhe tham, shkon nga që kishin lënë syt Isakun, i gatuan dy kecat. Rebeka i merr në dorë Jakobi, ja çon te atit, merr bekimin nga jati, e merr bekimin nga jati dhe çfarë bekimit i dha jati? Dhe bekimet që jepnin atëherë në dhjetën e vjetër ishin ligj, ishin sikur të fliste vetë Perëndia. Dhe i thot, lexoj tek paragraf tek kapitulli 27, aty ku lexuam në faqet e para, paragrafi 28. Perëndia të vend vesën e qiellit dhe pjellorinë e tokës, si dhe bollekun e grurit dhe të verës, të shërbefshin popuj dhe kombe, të përkuleshin para teje. Qofsh pronar i vëllezërve të tu dhe bitë nënës sate u përkulshin para teje. I mallkuar qoftë cili do të mallkon, i bekuar qoftë cili do të bekon. Pra i jep Perëndia, i jep pushtet, i jep pasuri dhe e ruan dhe e mbron. Të gjitha këto fjalë sa i tha jati. Kurse kur u kthye Ezau nga gjuetia dhe e gjeti atë që ishte bërë, nuk është diçka që nuk duhej bërë, vëllezër dhe motra, sepse në atë kohë edhe Perëndia i foli Rebekës, se dhe t'i shërbente i parit të dytit,
Por këtë e kisha pak si ankes për para Zotit në fillim të besimit, bilet, pakten deri sa Zoti beri me antëshërptorëve të ti në një përdekim që dëgjova, se kjo nuk ishte më ka që beri Rebeka dhe Jakobi që morën par birnin e Isak, e Ezaut. Për arsye se pak për para Ezau e kishte shitur par birnin e ti për një pjat tjerëzat të kuqe, për një pjat ushqim. Ezau i forti, kur erdhi një dit nga gjuetia që ishte i lodhur, i uritur, nuk ka të fort një rivë, dhe zëtë mëtra. Dhe për para një pjatë të ushqimit, i tha Jakobit, më jep një pjatë ushqimit, thot, sepse jam shumë i uritur. Dhe Jakobi shfrytëzoi rastin për arsye se zemra e tij ishte që të merrte bekimin e Perëndisë. Kurse Ezau, nga që nuk e vlerësonte sakt bekimin e Perëndisë, për një pjatë ushqimi tha, ç'më duhet mua par birnia, un po vdes nga uria. Dhe ja shiti për një pjatë ushqimi dha par birnia. Dhe sikur që të jetë puna, nuk mund të themi se kjo marrje që mori par birnin Jakobi, pak si me mashtrim e mori, jo pak, po me mashtrim e mori, por nuk ishte dalur akoma dhe ligji atëherë, ligji që ju dha Mojsiut nga Perëndia. Njerëzit nuk kishin një ligj ose një kushtetut, si që kemi në sot fjallën e Perëndis për paranesh. Si që kishin me vonë në kohen që ja dha Zoti urdhërimet dhe i dha Zoti ligjin Mojsiut përgjithsisht. Atëherë duhet të benin si pas ligjit. Nuk ishte ndonjë ligj në kohë. E se mos qëndrojmë me në këtë qeshtje, Jakobi unis mori par birnin e ti me mënyrën se si mori, dhe unis dhe vajti nga Bersheba, Bersheba po të shohim në hartë, është poshtë Jeruzalemit, dhe dolin në Haran lartë në drejtë Siris. Arritin në një farë vendi dhe natën, e zuri nata dhe me thenë, mori një gurë dhe vendosi për jastek në bikok. E vështire, e flesh jashtë, unë kur kam marrë në Greqi i Malit, kam për herë të parë 14 ditë dhe net, flija jashtë. Dhe gjeja më shtrenjtë për ne atëherë, ishte dikun të shtrinim kocka tonë që të ishte budë dhe flinim si njerëzit. Gjeja më po të më pyeste dikush, çfarë do të të jap gjithë botën, apo një dyshek dhe të jesh ngrohtë të flesh, do të kërkoja dyshekun dhe t'jesha ngrot që të fle dhe të qlodhen. Ka që vështirë është pra, mirë është t'i kujtojmë nga njëherë vështirësit në jetë. Nuk e di në qëfar vështirësish më të ndodhem nga në ekonomika, po nuk e di se si gjithë se cili, por Zotit të naruaje dhe t'i kujtojmë pak të vështirësit. Jakobi ndodhe në një vështirësit të madhe, po ikte sepse i vlaj do në të pavriste. Ta, u betua Ezau, sa të vdes babaj, tha, sa të vdes Isaku, on do të avras Jakobin nga që mori par birnin. E qau me lot për par birnin, por ishte von për Ezau, që ta mërë të mbrapsht. Vajti vendosi një gurë në kokë dhe ushtri të flenjë. Dhe doli Zotin në ëndër. Doli Zotin në ëndër dhe pa një shkallë, qëfar ëndrët pa? Pa një shkallë që ishte shkelte në tokë shkalla dhe maja shkallës ishte në qiell dhe pa engjëjt e Perëndisë që zbrisnin dhe ngjiteshin nga kjo shkallë. Pra lidhej qielli me tokën, fuqit qiellore me fuqit tokësore. Dhe në majën të shkallës, thot fjala e Perëndisë, ishte vetë Zoti. Lavdi emrit të Perëndisë. Në majën të shkallës, në majën pra në lartësitë e tija, është vetë Ati Perëndi, që shikon çdo veprim dhe kontrollon gjithçka. Dhe kur pa Perëndin Zotin në majat e shkallës, i foli Zoti dhe i tha. Unë jam Zoti Perëndia e Abrahamit, lexoj këtë paragrafi 13. Perëndia e Abrahamit, babai tënd dhe Perëndia e Isakut. Më vonë Zoti shfaqet tek të tjerët, tek pasardhësit e Jakobit, duke thënë unë jam Perëndia e Abrahamit, i Isakut dhe i Jakobit, i këtij personi pra. Tani nga që është vetë Jakobi, thotë jam Perëndia i Abrahamit dhe i Isakut i babait tënd. Tokën mbi të cilën je shtrirë do të ta jap ty dhe pasardhësve të tu. Një njeri që bën vullnetin e Perëndisë, Perëndia i jep tokën në të cilën shkel. Kudo që të shkel ta bani këmbëve të tuaj, thotë Zot, do të ta jap. Ishte momenti që pushtonin vendin Izraelit dhe dhe bënë në kombet atëhere. Kullë që të shkel, të abani këmbët tuaja, do të tajapi, thotë Zeut.
Dhe Zoti sot, çfarë do të na japë ne? Të na japë shpirtrat për të cilët lutemi, të dashur dëgjues. Të na japë njerëzit e familjes tonë, të përmbushë familjet tona në këmbët e Jezu Krishtit, që të jemi të gjithë në gëzimin dhe në paqen e Perëndisë, të gjithë si familje. Të shpëtojë Perëndia dhe të shkruajë emrat e rinë në librin e jetës, të afërmit tonë, bashkëpunëtorët me të cilët bashkëpunojmë, aty ku do të dëshmojmë emrin e Zotit. Nëse ne do ta bëjmë vullnetin e Perëndisë, Zoti do të na japë këtë kërkesë. Lavdi emrit të Zotit. Pasardhësit e tu do të jenë si pluhuri i tokës, pra në numër, shumica atyre thot, pasardhësit e Jakobit do të jenë si pluhuri i tokës. Dhe të gjithë sot që besojnë dhe bëjnë vullnetin e Perëndisë, quhemi dhe kemi për atë Abrahamin. Ana mishore, sigurisht tani në dhjatën e re nuk quhen as kërkend atë dhe as kërkend baba, por kemi Krishtin i cili u kryqëzua për ne dhe atin Perëndi që është mbi gjithçka. Lavdia me të Zotit. Pasardhësit e tu do të jenë si pluhuri i tokës dhe ti do të shtrihesh në Perëndim dhe në lindje, në veri dhe në jug, dhe tërë familjet e tokës do të bekohen nëpërmjet teje dhe të pasardhësve të tu. Dhe ja unë jam me ty dhe do të të mbroj kudo që të vesh. Ishte në dobësitë e madhe Jakobi dhe Zoti vjen për ta përforcuar. Është gjë e madhe, vëllezër dhe motra, të thotë Zoti se jam me ty. Të kesh sigurinë brenda teje që është Zoti me ty. Ska gjë më të mirë. Kur është Zoti me ty, kush mund të jetë kundër teje? Dhe Zoti me ty dhe me mua është kur ti bën vullnetin e tij. Dhe Jakobit i doli gjumi dhe me siguri dhe tha, me siguri Zoti është në këtë vend dhe unë nuk e dija. Nuk kishte provoja me Zotin akoma Jakobi. Dhe është gjë e bukur kur të kesh provoja, sidomos në fillim kur beson, edhe gjatë jetës që kemi provoja të përditshme me Zotin, është gjë e bukur. Dhe shohim dhe na forcohet besimi kur e shohim se është Zoti me ne. Ky vend thot është shumë i tmerrshëm. Kjo nuk është tjetër veç se shtëpia e Perëndisë dhe kjo është porta e qiellit. Shtëpia e Perëndisë pra aty ku ishte vendosur shkalla dhe porta e qiellit maja në të cilin ishte shkalla. Pra që lidhej toka me qiellin. Tani çysh lidhet pa thot engjëjt përpara kësaj, them, pa engjëjt që zbrisnin nga shkalla dhe ngjiteshin nga shkalla. Dhe aty Perëndi atje lart në shkallë. Tani kush është ai që na lidh? Kemi një shkallë tani që ngjitemi në qiell dhe zbresim ne, apo që ngjiten engjëjt dhe zbresin engjëjt? Jo, vëllezër dhe motra, është Krishti ai që na lidh me qiellin, që na lidh me Atin Perëndi. Është Krishti ai i cili u qua nga toka dhe u vendos në kryq të Golgotës, i cili paguajti për ne të gjithë. Dhe është që ndërmjetëson për ne tek Ati Perëndi. Lavdi emrit të Zotit. Falenderojmë Perëndin shumë për Krishtin që na ka hap portën e qillit me anë të derdhjes të gjakut të tij. Me anë të flijimit që bëri në kryq të Golgotës. Dhe mundemi na merr nga njëra anë, nga njëra dorë ne vet, dhe me dorën tjetër kap Atin Perëndi dhe vjen dhe na bashkon e bashkon njeriu me Perëndin. I bashkon gjërat toksore me gjërat qiellore, sepse të gjitha në pushtetin e Atij janë. Lavdi emrit të Perëndisë. Kështu Jakobi u ngrit herët në mëngjes, mori gurin që kishte vendin në kryet e vet, e ngriti si një përmendore dhe derdhi vaj mbi majën e saj. E quajti këtë vend Bethel, kurse më parë quhej Luz. Ndryshoi emrin. Dhe emri Bethel është sikur të themi sot kisha e Perëndisë. Po të shohim mirë dhe të lexojmë dhjatën e vjetër, në Bethel ishte vendi në të cilin mblidheshin njerëzit dhe populli Perëndisë për të adhuruar Perëndin. Po të shohim Samueli se si shkonte në Bethel, mblidhte popullin në Bethel, mbretrit në Bethel që mblidheshin. Betheli është një emër që thuhet shumë herë në dhjatën e vjetër, pra ku mblidhej populli Perëndisë dhe adhuron të Zotit. Lavdi emrit të Zotit. Pastaj Jakobi lidhi një kusht ose bëri një urim, duke thënë: "Nëse Perëndia do të jetë me mua, një, tre gjëra i kërkoj Perëndisë. E para, nëse Perëndia do të jetë me mua dhe do të më mbrojë gjatë këtij udhëtimi që jam duke bërë." Një e para kjo, të jetë Perëndia me mua pra. Ishte i friksuar Jakobi. Dhe ne ishte i friksuar dhe kuptonte se nga vetja e tij nuk mund të bënte asgjë. Pra kërkonte praninë e Perëndisë.
ashtu sikur se bëjmë edhe ne sot. Po mos jetë Zoti me ne, çfarë mund bëjmë ne? Sikur pak të largohet hiri i Perëndis nga ne, ne do të bijmë dhe do të coptohemi. E para pra që Zoti të jetë me mua, thot Jakobi. E dyta thot, të më japë bukë për të ngrënë dhe rroba për të mbuluar. Jo të më japë pallate, të më japë pasuri, të më japë makina. Thot fjala Perëndis, thot vetë në lutjen shëmbullore e Jezu Krishti, bukën tonë të përditshme na jep sot o Zot. Bukën e përditshme, nesër e nesër mja ka të sajat. Nuk është e mirë shkojm tek Perëndia dhe të kërkojmë disa gjëra të cilat as vetë nuk jemi të ndërgjegjshëm se duhet t'i kërkojmë. Lavdi emrit të Zotit. Pra, bukë për të ngrënë dhe rroba për të mbuluar. Të kënaqemi me atë që na ka dhënë Zoti. Nuk them që të mos punojmë, të jetojmë, të mundohemi ta bëjmë jetën tonë sa më të kollajt, sa më të qetë, të vish në shtëpinë tënde, të çlodhesh, mirësh, të kesh kushtet, por jo të gjitha për punën, të gjitha për shtëpinë, të gjitha për të kaluar mirë dhe të mos merremi me gjërat e Perëndis. Jo, jo. Të japim Perëndis atë që takon Perëndis dhe të japim Qezarit atë që takon Qezarit. Dhe e treta thot, të kthehem në shtëpinë e babait tim në paqe. Po ikte nga shtëpia babait ti, sepse kishte humbur paqen në shtëpinë e babait ti. I vllai Ezau donte ta vriste nga që i mori pardirnin. Dhe ky kërkonte paqen e Perëndis. Gjë shumë e rëndësishme që të kemi paqen e Perëndis. Zotit të na ruaj dhe të mos e humbasim paqen e Perëndis. Shpeshherë e humbasim, jemi njerëz, humbasim, humbim paqen e Zotit, ne vrikosemi, mërzitemi, për vëllezër dhe motra dëshmitar jemi është Zotit. Sa herë humbas paqen, ku e humbas disa herë paqen, mërziten base, zëmrohen base, në vend vjen fryma e shenjtë dhe më sjell në vete. Kërkoj gjakun e Jezu Krishtit, pendohem dhe vjen paqja Perëndis përsëri. Gjeja qetësinë shpirtërore. Gjeja atë paqen pra të Zotit që kemi shumë të nevojshme. Lavdi emrin të Zotit. Dhe ky gur që kam ngritur si përmendore do të jetë shtëpia e Perëndis. Dhe nga të gjitha ato që do të jap, të më japësh e thot Zotit, unë do të dhe jap të dhjetën. Është hera e dytë në fjalën e Zotit këtu tek Zenafila që flet për të dhjetën. Një herë Abraham i dha Melkisedekut të dhjetën e gjithçka që kishte. Melkisedeku flitet si ishte vetë Krishti. Nga momenti që çliroi lotin, i dha të dhjetën Melkisedekut, të mos flasim shumë për këtë temë. Mirë është që të bëjmë në këto emisione, të bëjmë edhe një dritare tjetër, që të bëjmë edhe pyetje dhe të bëjmë edhe përgjigje. Zoti do të na drejtojë me qenë sa është fillimi akoma për këto. Ashtu, dhe që të mundemi që të kemi edhe lidhje me njëri tjetrin. Të gjithë sa në dëgjojnë dhe sa në shohin. E gjithë kjo çështje, e gjithë kjo që folëm sonte, është një mesazh i dhënë nga Perëndia. Dhe mesazhi që është i dhënë nga Perëndia për këtë, kështu besoj bile të paktën, është se kemi të bëjmë me dy persona. Kemi të bëjmë me Jakobin që ishte njëri i përullur dhe që donte Zotin shumë. Kemi të bëjmë edhe me Ezaun, që ishte një njëri i vakët. Dua të flasë edhe punë 2 minuta shumë tepër për vaktësin, se si veprën Zotin me ato që janë të vakët. Dua të shkojnë nëse mundeni të hapë një fjallën e Zotit tek zbulesa mire e thash, ose tek apokalipsi i gjënit. Këtë fjalla Perëndis. Angjëllit të kishës në Laodice, është kapitulli 3, paragrafi 14, zbulesa. Shkruaj, këtë thot amen i dëshmitari besnik dhe i vërtet fillimi i krijesës e Perëndis. Unë njoh veprat e tua, shiko qëfar thot Zotit e, në kishën e Laodices, që ti nuk je as i ftohtë as i ngrohtë. Do të doja të ishe i ftohtë ose i ngrohtë. Por mbasi je kështu i vakët, dhe as i ftohtë e as i ngrohtë, unë do të vjell nga goja ime. Përse vëllezër ishte ky engjëlli kësaj kishe të Laodices? Përse ishte i vakët? Vjen Zoti dhe shpjegon vetë tek paragrafi 17. Sepse ti thua se unë jam i pasur, u pasorova dhe s'kam nevojë për asgjë. Edhe nuk e di se ti je qyçar e miran, i varfër dhe i verbër, dhe i zhveshur.
Të këshiloj, thot Zoti, të blesh nga unë artë të kulluar në zjarë, që të bësh i pasur, edhe petka të bardha që të vishesh dhe të mos duket turpi lakuriqësisë sate. Dhe vajes sytë tu me kolir që të shohesh. Unë të gjithë ata që i dua i qërtoj dhe i ndëshkoj, prandaj i zëllshëm dhe pendohu. Zoti nuk na dën të jemi të vakët. Të vakët sikur ishte në praninë e Perëndisë, sikur ishte Ezau. Të vakët, thot Zoti, do ta nxjerr nga të përbrendshmet e mia. Zoti të na mëshiroj, të përbrendshmet e tia është kisha e Perëndisë. Të mos na nxjerr nga të përbrendshmet e tia. Të mos na nxjerr nga kisha e tij, nga shtëpia e tij. Dhe njeriu i vakët është ai të cilin nuk mundesh t'i flasësh. Është njeriu që e din të gjitha. Nuk mundet të dëgjoj nga që i din të gjitha. Dhe Zoti thot, je qyçar dhe mjeran, je i verbër, je i zhveshur. Zoti të na bekoj, të na mëshiroj, të jemi njerëz të si që thot fjala e Zotit, të mos jemi as të ftohtë, por të jemi të ngrohtë në praninë e Perëndisë. Dhe nëse je i ftohtë, Zoti do të të mbledhë, sikur se ka 100 dele dhe nëse një dele humbet, pra është e ftohtë pa çështë. Themi, Zoti i lën të 99-at dhe shkojnë e mbledh atë që ka humbur. Pra ka shpresë i ftohti që të kthehet në kopenë e tij. I ngroti gjëja më mirë, të jemi të ngrohtë në praninë e Perëndisë, përse për të vaktin Zoti të na ruaj. I vakti po nuk u pendua e ka të vështirë të ketë bekimin e Zotit në jetën e tij. Në emër të Krishtit Zoti të na ndihmoj, të ngjajmë Jakobit, të ngjajmë Krishtit. Krishti është shembulli jonë. Dhe të përfundojmë rrugën e të cilën Zoti na ka vënë dhe të na gjej gati për të vitur në kishën e tij. Zoti t'ju bekojë të gjithëve. Amin.